Ende nuk ka fjollat bore, ashtu si kurse ndodhë rrallë në krye qytetin tonë Tiranë, por gjithsesi ne do të ndalemi në një tjetër vëzhgim përsa i përket masave të cilat vjen të meren nga qytetarët përsa i përket situatës me koronavirus, sepse rikthimi i modit keq fakt nuk do të thotë se ka larguar pandeminë. Kështu që ne jemi akoma në gjithë syevesh për të mësuar mbi atë se çfarë ndodh me qytetarët përsa i përket ndërgjegjësimit të tyre për të marrë të gjitha masat edhe me bazuar dhe mbi shtimin e rasteve me koronavirus pozitiv me korona në vëndin tonë. Do të kemi në këto momente një kolegen Djamila Leka e cila ka bërë tashmë një vëzhgim mbi atë se çfarë masash marrin qytetarët përsa i përket shërbimit urban, aty ku edhe qarkullimi i tyre duke tjetë mos e shumëti dhe më i ngjeshu, le të themi, kështu qytetarët të dynden për të marrë autobuzët. Djamila, përshëndes. Përshëndetje, Elda. Siç dhe ju e raportuat dhe theksuat, faktikisht koha e keqe ka bërë që qytetarët të përdorin më tepër transportin publik, por në këtë situatë që jemi ne kemi një situatë ku personat ose qytetarët duhet të jenë më të përgjegjshëm, nisur dhe nga situata e krijuar nga pandemia COVID-19, ku minimumi që duhet bërë gjithsecili nga ne është mbajtja e maskave mbrojtëse, gjë e cila respektohet deri diku tek qytetarët, por në një vëzhgim që Report Televizion ka realizuar në bashkëpunim me bashkëpunëtorët, Djamila, që brenda ambientëve të Për ta kuptuar, këtu ndodhemi në zonën e ushtarit panjohur, aty ku ka një numër të madh stacionës të autobuzove që të çojnë në disa pika kryesore të zonave në kryeqytet, kështu që jemi duke parë nga afër këtë vëzhgim edhe përmes operatorit tonë i cili fokuson në qëndrimin duke pritur të qytetarëve për të marrë autobusin, duket se ka një numër të lartë qytetarësh edhe pse jemi në fundjavë, me ta sa duke, si kurse theksove dhe ti, moti i keq ka shtyrë ata që të përdorin më shumë shërbimin urban, por edhe të qarkullojnë përsa i përket destinacioneve në këtë fundjavë, atje ku ata janë nisur për të shkuar. Gjithsesi, ne e bëjmë dhe një vëzhgim tjetër, ndërkohë që vijojmë së bashku të komunikojmë. Po, Djamila? Po, si që dhe ju e theksuat, jemi pikërishtu në zonën e ushtarit panjohur ose në zonën e Nëntëkaçeve, ku qytetarët janë më të prirur për të përdorur transportin publik, ndonëse ne jemi dhe në një situatë Covidi, është i pak shmangshëm transporti publik, pra qytetarët janë të detyruar që ta përdorin për arsyet e tyre personale, por si që dhe po e theksoja faktin që qytetarët duhet të jenë më tepër vigjilent ndaj situatës duke respektuar masat anti-Covid, pra mbajtjen e maskave që të cilën ne në një vëzhgim që kemi realizuar shihet qartë që disa prej tyre e neglizhojnë mbajtjen e maskave, pra nuk e respektojnë aq sa duhet, ndonse edhe janë me njëri tjetrin brenda në urban apo në vende ku e kanë të pashmangshme qëndrimin me disa persona, ata sërish nuk mbajnë maskat, pra mungesa e përgjegjësisë në këtë situatë ku ne jemi paraqitur dhe kemi parë që ka një shtim të rasteve të personave të infektuar, ne sërish përballemi me qytetarë që mund të themi që janë të papërgjegjshëm në mbajtjen e maskave. Së fundi, policia, nisur dhe nga situata e rëndimit të personave të infektuar, ka nisur dhe masat brenda urbaneve, pra brenda transportit publik për të ndërgjegjësuar, por natyrisht e kanë vendosur dhe gjoba të qytetarëve të cilët janë konstatuar pa mbajtjen e maskave ose respektimin e një ndër gjërave më primare, një nga masat më primare, pra mbajtja e maskës, janë konstatuar nga efektivët e policisë ku së fundmi kanë zbarkuar ose kanë nisur kontrollet dhe në brenda urbanëve. Djamila, qytetarët janë Me qënë se jemi në teren edhe ka një numër të madhë qytetarësh aty, a mund të realizojmë disa intervista si e shohin këtë situatë të fundit përsa i përket jo vetëm edhe të kufizimit të lëvizjeve, si e shohin këtë mas të marrë me dhe në shtimin e numërit të rasteve me Covid në vëndin tonë, jo vetëm në krye qytet duhet thënë. Ne do mundohet kolegja jonë Djamila Leka Po, pa tjetër Ketë një komunikime qytetarë, drejt për drejt.
përshëndetje. Si është në situatën aktuale në lidhje me Eldon, ne duhet të jemi vigjilentë për faktin se kanë nga ato qytetarë të cilët nuk preferojnë të flasin në media. Ndërkohë që do të ndojmë dhe të bisedojmë me një person tjetër. Përshëndetje zotri. Sërish ka nga ta persona Elda që është pak vështirë për të marrë një prononcim nga ta, duke i mirë kuptuar dhe në këtë aspekt. Ne shohim që qytetarët kanë nga ta persona të cilët sa po kanë dalë nga autobuzi dhe nuk e kanë respektuar mbajtjen e maskave. Ndërkohë që vijojnë persona të tjetë ku këtu është një nga pikat kryesore që qytetarët përdorin ose përdorin transportin publik, ku ka një dyndje të madhe të transportit publik që është në shërbim të qytetarëve. Ndërsa po Elda, ka qytetarë cilët brënda autobuzve janë pa maska. E kanë vendosur poshtë mjekrës, po në fakt nuk e lëvizin për të ngritur lartë e për të shmangur këshu gjdo situatë që mund paracitet për shëndetin e tyre. Me sa duket, qytetarë cilët nuk kishin maska, nuk preferuan të flisnin. E drejt, faktikisht, jam pikërisht e këta persona ose qytetarët të cilët nuk ishin të pajisur e maska, nuk dëshiruan që të bënin një prononcim për ne, për gjithashtu. Kjo vjen edhe një thirrje, si të thuash, edhe për fatorinën ose persona përgjegjës të transportit publik të cilët në mënyrë kategorike duhet të mos i pranojnë brenda në urban qytetarët të cilët janë pa maska për faktin se lidur dhe me situatën aktuale ku ne jemi që situata është rënduar në lidhe me të infektuarit, a shumë tepër në transportet publik, do me thonë qytetarët që janë pa maska të mos lejohen që të përdorin të transport urban. E kështu që të gjitha masa duhet, dërgjësimi duhet filloj nga ne, nga vetja, për të kuptuar edhe atë se çfarë problematika shkrion në gjitha kjo nëse ne nuk jemi vigilent dhe neglizhojmë çdo masë, ndoshta dhe çdo simptom që shfaqet tek ne për të mos marë parasysh asgjë përsa i përket një serioziteti që ka e gjitha kjo situatë.